قريت رماي ماذا و نتشوف س كثيهم يباس بايم një krahasim, si ka qenë Kosova para 10 vitesh, dhe si është Kosova pas 10 vitesh, sigurisht që është një arritur shumë e madhe, është një dalim shumë i madhe. Nëse Kosova para 10 vitesh ka qenë në administrim ndërkombëtar, nëse para 10 vitesh në Kosovë mbizotronte një dozë e madhe e dëshpërimit, kryesisht nga familjet e të rënëve në luftën për liri, se ja që e gjithë sakrifica po na shkon kot, dhe unë vetë personalisht e kam vërejtur, në sër takimesh e kam patur me familjar të të rënëve, dhe ja që ndodhi do sot, tash e para 10 viteve, të shpërblehet ajo sakrificë e madhe, të shpërblehen ata më të merituarit që janë familjet e dëshmorëve, edhe më të merituarit se familjet e dëshmorëve janë të rënët për liri, po pse në këto raste duhet të përkujtohen po edhe të nderohen martirët Kosovës, janë zhdukur mira njerëz, edhe ata janë çmimi i pavarësisë së Kosovës dhe me përkushtime, dhe ata duhet të kujtohen. Dhe tash mendoj që është në përgjegjësi të autoriteteve të Kosovës që ata të punojnë me seriozitetin dhe përkushtimin më të madh në drejtim të forcimit të shtetit, në drejtim të përparimit të shtetit në aspektin ndërkombëtar, duhet të jenë në komunikim të vazhdueshëm me partnerët tanë strategjik, jo vetëm të Kosovës, po edhe të rajonit. Ne duhet të vetëdijsohemi, apo të jemi më të përgjegjshëm, se rruga jonë është një rrugë goxha e vështirë, dhe jemi përcaktuar për procese shumë të rëndësishme, si që është antarësimi i vendit në NATO, si që është antarësimi i vëndit në bashkimin Europian, në këtë rast Kosovës. Mendoj që Kosova ka hapru mirë, nuk është punë e vogël ajo që është bërë deri më tani, më thot njohja nga shumë shtete që është bërë, shtete që janë antare të organizatës kombeve të bashkuara, sigurisht që do ketë akoma njohje në të ardhmen, po sigurisht që do të ketë akoma edhe vështërsi, më thot, për të pekaluar Kosova. Por me gjithat, në politikën e jashtme, më thot, Kosova ka jetur për para, ka sigurisht që akoma punë për të reguluar edhe më mirë, edhe duke i avancuar edhe më shumë marrëdhëniet me fqinjët, duke rrit bashkëpunimin në të gjitha fushat edhe me fqinjët, që është një moment shumë i mirë për afirmimin e Kosovës, kur Kosova forcon raportet, ngrit raportet me fqinjët, sigurisht që kjo pritet mirë edhe nga vëndet që aderojnë si në BE, si në NATO, po edhe si në organizatën e kombeve të bashkuara. Më thot, tani më jemi në situata shumë të rëndësishme, janë momentet që duhet mendohet dhe duhet të investojnë të gjithë bashkarisht
për të jetur për para, sepse alternativë tjetër nuk kemi përveç antarësimit dhe integrimit të vendeve tona në BE, në NATO, në këtë rast Kosova, antare organizatës bashkuar dhe të organizatave tjera ndërkombëtare, dhe të gjitha këto nuk arrihen pa miq, të gjitha këto nuk arrihen pa partner. Dhe unë mendoj që është në rrugë të marrë që Kosova të jetë përpara. Zoti Ahmeti, si komentoni zërat për ndarjen e Kosovës? Mendoj që këto janë zëra shumë të vjetruar. Mendoj që këto zëra për të luftuar çdo lëvizje përparimtare tek shqiptarët për liri dhe për drejtësi, për barazi që në vitet e hershme, që pas vendosjes së pushtetit ushtarak në vitet 46 dhe 47, kur bëhet edhe padrejtësia ndaj shqiptarëve, kur nuk respektohen marrëveshjet e arritura të kohës atëhershme për barazi të popujve brenda asaj perandorie Jugosllavi që quheshte. Sigurisht që pat lëvizje që nuk pranuan atë coptim dhe atë ndarje të padrejtë që u është bërë shqiptarëve. Shqiptarët krijuan organizatat e tyre për t'ju kundërvu të gjitha padrejtësivet, dhe sigurisht që Jugoslavia ishte me një them besueshmëri të lartë qarshi i komunitetit ndërkombëtar dhe hidhte parola se gjëja se shqiptarët janë separatistë, shqiptarët janë irredentistë, shqiptarët janë për ndarje, kështu me radhë. Mendoj që edhe tani këto parola për ndarje të Kosovës, për ndarje të reja në rajon, dalin nga kuzhina që nuk duan paqen, stabilitetin as të Ballkanit, po as edhe të vendeve që deri dje kanë qenë në konflikte, në luftra të hapura. Më thotë, çdo tezë dhe çdo propagandë në drejtim të ndarjes së Kosovës nuk qënë në regullimin e problemeve, por qënë në një përplasje që nuk i dihet asë shmimi i fundit, dhe kjo është një shumë e rrezikshme, jo vetëm për Kosovën, por edhe për Maqedoninë, po edhe për Malin e Zi, po edhe për vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor. Ne kemi vetëm një alternativë: komunikimin, bashkëpunimin, integrimin e rajonit dhe të vendeve në Bashkimin Evropian, në NATO. Ballkani sa më i paqet, aq më mirë është për popujt e Ballkanit, po edhe për shqiptarët. Kosova duhet të jetësoj shtetin tani më të ndërtuar dhe të njohur nga pjesa dërmuese e shteteve anëtare në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Kosova duhet të forcoj shtetin e vetë, reformat në të gjitha drejtimet, shqiptarët në Republikën e Maqedonisë të përmbyllin edhe kapitullin e fundit të marrëveshjes paqësore të Ohrit. Tash këto ditë pritet të përmbyllet edhe përfundimisht ligji për përdorimin e gjuhës shqipe, leximi i tretë. Shqipëria e antarësuar në NATO është në rrugë sipër për antarësim në Bashkimin Evropian, dhe thotë i tërë rajoni ka një pikë të përbashkët që është dobi përruse për të gjithë. Më thotë i tërë rajoni e Ballkanit Perëndimor të jetë i antarësuar në BE dhe në NATO. Kjo garanton
paqë, stabilitet, siguri dhe përparim ekonomik, jo vetëm për shqiptarët, jo vetëm për Kosovën, por për të tërë rajonin. Çdo kthim pas, më thot, na qonë drejt një tragedie të reje me efekte katastrofale për popujt e rajonit të Ballkanit Perëndimor. Dhe këtu të gjithë politikanët duhet drejt jenë të rrjeshtuar, a do jemi në shërbim të paqes, stabilitetit, sigurisë dhe ardhmërisë, apo do kthehemi tek politikat ndarëse, përqarëse dhe lëvizjeve. Besoni që për vjetorët e ardhshëm Kosovën do ta gjejmë të integruar në Bashkimin Evropian dhe në NATO? Shive tash, këtu bëhet fjalë për procese, të janë procese shumë të vështira që kërkojnë angazhim, që kërkojnë përkushtim. Unë nuk mendoj që as Evropa, as NATO është kundër antarësimit të Kosovës në strukturat e veta, por ato janë shumë kërkues, ata kërkojnë zbatim standardesh, ato kërkojnë të funksionoj shteti ligjor, të sundoj ligji, dhe sundimi ligjit dhe shteti ligjor sigurisht është në dobi në radhë të parë, jo të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, as të Bashkimit Evropian. Sundimi i ligjit është në radhë të parë në dobi të banorëve të vendorë, në dobi të komunitetit, në dobi të Kosovës, në dobi të Republikës së Maqedonisë dhe me të drejtë insiston komuniteti ndërkombëtar në drejtim të sundimit të ligjit, në drejtim të funksionimit të shtetit ligjor. Dhe përderisa sa më shpejt që i përmbush këto standarde Kosova dhe të gjitha vendet aspirante që janë për në Bashkimin Evropian, sigurisht me automatizëm do të jenë edhe antare të tyre strukturave. Ka qenë një moment shumë i rëndësishëm për mua, shumë emocional. Në atë moment, thotë sepse unë kam patur paralajmërime që do atë po atë ditë të shpallet pavarësia e Kosovës dhe unë kam thirrur të tërë grupin parlamentar të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe këtu në këtë vend ku ne bëjmë intervistën, kanë ardhur të gjithë deputetët, kanë qenë diku 18 deputet dhe kemi nënshkruar një kërkesë, një deklaratë përbashkët ku jemi drejtuar kryetarit të Parlamentit të Republikës së Maqedonisë që më njëherë të njihet pavarësia, të njihet shteti i Kosovës. Në këtë rast, do thotë, na është përgjigj kryetari i Parlamentit të Republikës së Maqedonisë, ka thonë që ne këtë punë do ta bëjmë, sot nuk mund ta bëjmë ditën e shpalljes së pavarësisë, kjo është një proces që do të ndodhë në të ardhmen dhe u kisha lutur që mos më vendosni në situatë të vështirë, sepse sot nuk mund të bëj dhe ta zbatoj kërkesën e juaj, dhe kështu po, më vonë do të thot, ne morëm vendim për njohjen e shtetit më të ri në Europë, që u bë në mënyrë unanime, do thot, edhe nga parti politike Maqedone, dhe tani nga këtu pas kërkesës që të njihet pavarësia e Kosovës nga Parlamenti dhe nga Republika e Maqedonisë, kam dalur me të gjithë deputetët, me të gjithë aktivistët dhe kam festuar në qendër të Tetovës, kam përshëndetur të gjithë njerëzit që i këshën dalë dhe nga Tetova kam ikur për në kryeqytet për në Shkup dhe ane ishën lidh me mija e mija njërës që festonin, gëzonin. Në thotë pavarësisë se Kosovës është gëzuar gjdo shqiptar, tani më zbohem edhe me shprehe poetike kështu, po ja vlen edhe thot, edhe eshat në varret të tëronëve janë gëzuar aty momenti. Po, ditën e shtunë do të mbahet një tubim në kryeqytetin e Republikës së Maqedonisë, në Shkup, dhe tani unë do të vazhdoj të përgjigjem ftesës autoriteteve të Kosovës për të marrë pjesë
në Kosovë, në manifestime që organizohen nga shteti, dhe është hera e parë që unë pas 10 vitesh do jem edhe në Kosovë të festoj bashkë me bashkëluftarët, bashkë me bashkëpatriotët, bashkë me bashkëveprimtarët. Do thotë sepse të gjitha kohëra, do thotë tash e 10 vite, unë kam organizuar manifestime vetëm në Republikën e Maqedonisë dhe kam qenë me njerëzit këtu e kam parë të arsyeshme që duhet të jem në mesin atyre që gëzohen në këto hapësira pavarësisë së Kosovës. Dhe tash, në rastin 10 vjetorit do të jem pasi ta kryej këtu ceremoninë do iki për në Prishtinë. Dhe një pyetje në fund, si vlerësoni raportet mes Maqedonisë dhe Kosovës pas shpallës së pavarësisë? Mendoj që raportet kanë qenë të mira, ka bashkëpunim shumë të mirë me Kosovën, në të gjitha fushat, ka shumë marrëveshje, ka shumë punë të përbashkëta që janë bërë. Është duke u përgatitur tani edhe mbledhja e përbashkët mes të dy qeverivet, me projekte konkrete, me agendë konkrete se çka duhet bërë dy vendet tona dhe gjithnjë e më tepër kanë shkuar marrëdhëniet duke u përparuar. Do thotë dhe kjo është për të përshëndetur. Zoti Ahmeti, faleminderit për intervistë. Faleminderit për kohën tuaj.